по дискутим на армата е газетар витону да го витани и газетар и таленту и шпирт нерют и фамилия шуми мне а да кесиар да ешта фел дзил мне вен мне се дзил колектор не панишем не ке кеми ньор ду тргем ти брези се си пунает а и пунай шум да мори шум пак. Мисля, че сега е ден в тир. Я вен бърмо по вердията газетара с Петър Шкодра, според ме дзирен, сепсе Митан Живани га чен персон и рал. Ни персон, че на га бërë дhe дзидъв, те ndijemi кес, че ташме нук е кеми ме есин тон. Кена пас лидът я законшме, газария Шкодарне, фат мерсисht, ка пас пендат арта, по ка пас ла шусни ми афт мир. Дhe ни га шокет тан, мет мир, ш ndar нга jet асот, цка, ка кшарту ни лиме, ю ветем тонг персоналисht. Për të gjithë gazetarët shkodnarën. E kemi përrejtuar së bashku të gjithë këtë fatkelsi që në ndodhe ne si grupi gazetarëve sportive të Shkodës, por të gjithë Shkodës, gjithë Shqipërisë dhe Kosovës dhe marë shqiptarëve të cilët e ka njohur presa arshme këtë figurë mediatike shumë punëtore, shumë profesionale, shumë pasionante dhe mbi të gjitha një njëri shumë me vërtyte të larta, njërzore, një familjar shumë i devotshëm, i cili duhet kujtohet gjatë, sot po largohet për në banesën e fundit, por ne duhet kujtohet gjatë të njëri i cili ka bashkëpunuar aqë shumë e ne, i cili ka dhënë aqë shumë për Shkodën, për Shqipërinë e me gjërë.